COVID-19 po përhapet edhe në institucionet arsimore në shkollën 9-vjeçare Emin Duraku, sipas burimeve të ABC News, kanë rezultuar me COVID-19 5 mësuese dhe 3 punonjëse, ndërsa mësuesit e tjerë janë karantinuar deri në daljen e përgjigjes së tamponit. Po për të mësuar më tepër rreth këtij rasti, ne do të kemi në këtë moment një komunikim të drejtpërdrejtë me gazetarin Maxi Rama. Maxi, të përshëndes. Atëherë së pari do doja të pyesja se si është gjendja shëndetësore e mësuesve dhe punonjësve të cilët kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Fabiol, të përshëndes nga shkolla 9-vjeçare Emin Duraku në zonën e ish-bllokut në kryeqytet, ashtu sikur se e the më sipër, pra kanë rezultuar pozitiv tashmë zyrtarisht, po themi 8 pjesëtarë të stafit, më konkretisht janë 5 mësues dhe 3 pjesëtarë të tjerë të stafit të kësaj shkolle 9-vjeçare, ku në fakt mësojnë rreth 1400 nxënës, pra pranë kësaj shkolle të ciklit, si në ciklin fillor, po ashtu në ciklin 9-vjeçar. Më konkretisht, me datën 5 tetor, si fillim kanë rezultuar pozitiv sanitaria dhe një prej mësueseve të anglishtes pranë kësaj shkolle dhe më pas kësaj këtyre dy rasteve, pra janë ka patur edhe simptoma edhe tek mësues të tjerë, pra tek pjesëtarët e tjerë të stafit, të cilët tashmë 29 prej këtyre mësuesve janë karantinuar për arsye sigurie dhe ju është marrë tamponin, ndërkohë pritet që dalë edhe përgjigja tamponit, pra nëse të 29 mësuesit të cilët janë të karantinuar për arsye sigurie, do të rezultojnë pozitiv ose jo. Por, njëkohësisht, nuk ka ngelur vendi tyre bosh dhe procesi mësimor vijon, normalisht si që shini edhe në këto momente, ka prindër të shumë dhe nxënës të cilët dalin pra nga ambientet e shkollës dhe për shkak se 29 mësuesit të cilët kanë rezultuar, janë të karantinuar, janë të dyshuar pra për COVID, janë zëvendësuar me 29 mësues të tjerë. Dhe mësimit, pak në ashtu si që thonë edhe burime brënda shkollës, mësimi vjen normalisht, kjo shihet edhe në këto momente ku ka nxënës të cilët hynë e dalin pra respektivisht për turnet e mësimit që u përket. Mësohet se gjendja shëndetësore e mësuesve është e stabilizuar, por pritet për të parë pra rezultatet e tamponit përsa i përket nëse janë pozitiv apo jo. Maxi, janë 29 mësues të cilët janë karantinuar dhe janë në pritje të përgjigjes së tamponit. Po sa ju përket nxënësve, a u është marrë tamponi atyre? Në fakt, burimet pranë kësaj shkolle bëjnë të ditur se ende nuk janë marrë tampon, po themi të fëmijëve, pasi kryesisht mësuesit bëhet fjalë për mësues të pjesës së shkollës fillore, pra nga klasa e parë deri në klasën e 5 dhe ende nuk ka një konfirmim, mund të themi, nëse nxënësve u është marrë tamponi apo jo. Por, ajo qëfar shije dhe qëfar është konfirmuar është se mësuesit janë zëvendësuar dhe mësimi pranë kësaj shkolle vijon normalisht deri në këto momente që flasim, pa nuk është se ka mbyllje të ndonjë klase apo edhe të shkollës në përgjithësi. Pra, nuk ka patur asë në një pezullim mësimi të pakton të kë klasat ku 5 mësuesit, cilët tashmë kanë rezultuar pozitiv, kanë patur më tepër kontakte, kanë dhënë më shumor mësimi? Në fakt, Fabiol, këtë nuk mund të themi me siguri nëse 5 klasat për katëse ku 5 mësuesit kanë dhënë mësim janë mbyllur, pra është pezulluar mësimi apo jo, por kjo pritet për të parë, pasi nuk e kemi të konfirmuar ende një gjë të tillë, megjithatë të gjithë mësuesit, si ata që kanë rezultuar tashmë pozitiv, po ashtu edhe 29 të tjerë të cilët janë të karantinuar për arsye sigurie dhe janë në pritje të përgjigjes së tamponit, janë zëvendësuar dhe mësimi nga klasa e parë deri në klasën e 9 vijon paktën siç thuhet edhe brenda burimeve pranë shkollës vijon normalisht. Ndërkohë edhe një pyetje, Maxi, si reagojnë prindërit në momentin që marrin mësojnë që mësuesit e fëmijëve të tyre kanë rezultuar pozitiv me COVID? A vijojnë të dërgojnë nxënësit fëmijët të tyre në shkollë apo ka një tërheqje? Në fakt, me të marrë lajmin të paktën gjatë orëve të ditës së sotme, shumë prindër kanë mësyrë, po themi në një lloj mënyre pranë ambienteve, pranë portës së shkollës dhe kanë marrë fëmijët e tyre dhe një lloj mënyre janë ndier disi të friksuar, por gjithsesi ka edhe nga ata të cilët vazhdojnë të sillin fëmijët në shkollë pra pavarësisht kësaj situate. E qartë. Maxi, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtpërdrejtë.